Tash forca dhe specialistët e operatorit të shpërndarjes së energjisë kanë zbarkuar në zonën e Velipojës në aksionin për ndërprerjen e energjisë elektrike. Janë rreth 450 debitor nga 900 abonent, të cilëve do të ndërpritet energjia elektrike dhe ky aksion, sipas drejtorit të OSHE e Shkodër, Gaz për Volej, ka si qëllim përmirësimin e kushteve të shpërndarjes së energjisë elektrike. Debitorët në zonën e plazhit që kanë nisë këtë aksion janë pothuajse gjysa e tyre. Nga 900 janë 450 debitor të energjisë elektrike. Dhe jemi në drejtim të përmirësimit të kësaj debijet. Me këtë aksion që jena të ju marë, do të përmirësojmë kushtet parametrat tekniko-ekonomik të nërmarjes. Kjo për arsye në thjesht që sezoni i plazhit për zonën e Velipojës fillon vonë dhe abonentet për nartë të këtyne abonentve privat dhe familjar vinë mas 15 qëshorit. I pyetur nëse ky aksion dëmton sezonin turistik, drejtori Volej shprehet përkundrazi, pasi të gjithë duhet të paguajnë energjinë elektrike. Nuk e dëmton përkundrazi, e përmirëson. Sepse këtë pyetje që po bëni ju mua, mund t'ja bëni edhe aty në abonentëve privat dhe familjar që i paguajnë rregullisht energjinë elektrike, i cili kërkojnë parametra dhe kushte normale për të siguruar pushuesit e tyre. Dhe ato debitorë që abuzojnë me energjinë elektrike dhe janë debitorë, cili mund të jetë fajtori? Fajtori nuk jena na, as ata që janë të rregullt, janë ata që abuzojnë me energjinë elektrike dhe nuk e dëmton as pak sezonin. Përkundërzi e përmirëson. Aksioni nisur në Velipojë do të shtrihet në të gjithë territorin e Shkodrës. Sipas drejtuesve të operatorit të shpërndarjes së energjisë Shkodër, nuk do të ketë ndërprerje të aksionit deri në stakimin e të gjithë debitorëve nga Rrjeti.